31 vjeçari Kristian Cena i arrestuar një vit më parë për vrasjen dhe zhdukjen e 16 vjeçarit Marik Len Gjonaj në Kurbin, do të përballet në gjykatë me akuzën e vjedhjes me pasoj vdekjen. Pas disa seancash gjyqësore paraprake, dosja penale me të pandehur të riun nga mamurrasi ka kaluar për gjykim themeli në gjykatën e juridiksionit të përgjithshëm Lezhë. Veti akuzuari Kristian Cena e ka mohuar në vazhdimësi të ketë lidhje me ngjarjen e rëndë, por si pas dosjes hetimore të prokurorisë, është arritur të provohet se 31 vjeçari ka vrar adoleshentin për t'i marrë orën në Rolex dhe varsen, të cilat i kishte me vete ditën e ngjarjes. Vrasja e 16 vjeçarit Marik Len Gjonaj u zbardh 7 vite nga zhdukja e tij dhe 4 muaj pasi u gjetën eshtrat e groposura në një zonë me ferra dhe shkure në fushkuqet të Kurbinit. Autori dyshuar i ngjarjes, Kristian Cenaj, ishte mbajtur në vëzhgim që prej muajit gusht të vitit 2022 dhe u prangos në aeroportin e Rinasit kur po kthehej nga Italia, ku jetonte prej vitesh, pasi do të shkonte në dasmën e një të afërmit të tij. Ndërkohë nga ekspertiza mjeko-ligjore, rezulton se 16 vjeçari Marik Len Gjonaj është goditur me sende të forta në kokë, çka i ka shkaktuar vdekjen, dhe pastaj është groposur në vendin ku ka ndodhur krimi i rëndë.